Shqipëria do të presë Italinë në një miqësore më datën 16 nëntor në IR Albania. Në një konferencë për shtyp, futbollisti Cristian Aslani u shpreh se është gati për duelin me italianët. Do jetë një ndeshje veçante për mua, që jetoj që kam 2 vjeç në Itali dhe kam shumë shoka ne dhe shpresojmë të bëjmë këto ndeshje me Italinë dhe pastaj me Armeninë se e dim që është ndeshje shumë e vështirë me Italinë, po do provojmë ti lumturojmë njerëzit tonë. Italia ka një nivel shumë të lartë, po ne do provojmë ta bëjmë ndeshjen tonë, se edhe neve kemi shumë cilësi. Gjithashtu 20-vjeçari foli edhe për eksperiencën e tij tek Interi. Jam lojtar i ri, kam përpara Brozovic dhe Çaranoglun, unë mund të mësoj shumë nga ata mesfushorët, gjithë ata që janë. Edhe jam i lumtur kështu, i falenderoj ata që kanë ndihmuar gjithë ekipi dhe do të vazhdoj kështu. Mesfushori Enis Cokaj theksoi se atmosfera dhe harmonia në kombëtare është shumë e mirë, teksa deklaroi se çdo lojtar ka nevojë për kohën e tij për të përshtatur tek ekipi i Rejës. Komunikimi dhe marrëdhënia me shokët e skuadrës janë gjithmonë të mira, sepse edhe çdo herë që vim këtu bashkë me shokën e ndjen veten si një familje, por mund të them për rezultatet është thjesht një ndeshje me Italinë, është një ndeshje e madhe, por besoj të gjithë që jemi këto të pranishëm e ndjen veten gati gjithmonë. Secili nga ne që vim nga kampionate të ndryshme, secili duhet t'japë 100% këtu në kombëtare. Pastaj ambientimi do edhe kohën e vet. Gjithë secili do kohën e vet, por besoj se me kalimin e kohës do ambientohemi shumë më mirë. Kuqezin do të përballen sërish 3 ditë më vonë në një tjetër miqësore me Armeninë.